Prandaj të dashur vlezër me të drejtë mund të themi se një nga sunetet e haruara të pejgamberit alayhi salam është edhe buzëqeshja. Imagjino, çdo njëri nga njerëzit ka probleme. Nuk ka njeri i cili i jeton jetën e tij e të mos jetë i sprovuar në ndonjë çështje në dynjan e tij. Kush e di se çfarë probleme ka mundësi të ketë tjetri? Kush e di se çfar nate mund të ketë kaluar dikush nga njerëzit që ne do të takojmë dhe ne do të jemi të parët pas një nate të rëndë që ai ka kaluar? Ose kush e di se çfar ka kaluar në punë? Ose kush e di se çfar probleme familjare mund të ketë? Dhe ai mund të del nga shtëpia, mund të del nga puna, mund të del nga kafja ku qëndron i nervozuar, ose duke u ballafaquar me ndonjë situatë jo të këndshme. Dhe në momentin kur të takoj ti, imagjino sa e bukur është që ti t'i buzëqeshësh atij. Ka mundësi që pikrisht kjo buzëqeshje të jetë arsye për t'ia ndryshuar komplet disponimin dikujt. Andaj pejgamberi alayhi salam i këshillon të sahabët në të njëjtën kohë edhe neve, se buzëqeshja në ftyrën e vllaut tënd është sadaka, është lëmosh. Allahu Dhul Gjelal për këtë buzëqeshje do ta konsideroj në shpërblim si kur ti ke dhenë lëmosh. E po kjo është feja Allahu Dhul Gjelal. Kjo është feja cilën ne e ndjekim. Kjo është Islami. Shpërblen edhe për një buzëqeshje që ja ke dhenë vllaut tënd. Andaj, askush nuk mund të thotë se është aq i varfër sa që nuk ka mundësi të jep këtë lëmosh, nuk ka mundësi të jep dikujt buzëqeshje të sinqertë. Por askush nuk mund të thotë se është aq i pasur sa që nuk ka nevojë për buzëqeshjen. Andaj buzëqeshja i jepet, mirëpo me këtë buzëqeshje askush nuk mund të varfërohet në jetën e tij. Në të njëjtën kohë buzëqeshja zgjat një moment të vetëm, por ka mundësi të jetë arsye shumë e fortë që dikush këtë buzëqeshje, këtë moment të vetëm, ta mbajë mendë si kujtim gjatë gjithë jetës së tij. Andaj qëndroj butë me njerëzit, qëndroj këndshëm me njerëzit, mundohu që me veprat e tua dhe me punët e tua të mbahesh mend të kënjërzit si i budë dhe i buzëqeshu. Kështu ishte pengamberi a.s. Kështu e mbajnë mend sahabët pengamberin a.s. i buzëqeshur në gjdo moment të jetës e ti. Edhe atëherë, kur të kohështë me shokët e ti, edhe atëherë kur i këshilon të ata, por edhe atëherë kur gabonin ata, ki i përmison të pra pengamberi a.s. me buzëqeshje, fillimisht duke ju afituar zemrat e tyre, pastaj duke i këshilluar. Dhe kështu e jetoj gjithë jetën e ti, por edhe në momentet e fundit të jetës e ti, pejgamberi alayhi salam nuk e haroi buzëqeshjen. Edhe atëherë kur nuk kishte mundësi nga dhimbjet për të dalë në xhami, dhe në ditën që do të vdesë, do të prinë në namazin e sabahut, Ebu Bekri radiallahu an. Pejgamberi alayhi salam nga dhoma në të cilën ishte, do të hap perden nga dritarja e ti, do të shikoj sahabët të rënditur në saf për të falë namazin, dhe pejgamberi alayhi salam edhe në këto momente do t'ju buzëqesh sahabëve. Andaj, në vend se të jesh i vrazhd, në vend se të jesh nervoz, në vend se të mbahesh mend nga njerëzit për një njeri i cili nuk ka ditur të buzëqesh, bëje të kundërtën, qëndroj but, i ëmbël dhe buzëqesh ju në njerëzve, sepse në përmjet buzëqeshjes do të shpërblehesh si kur ke dhënë sadaka dhe do të konsiderohesh se ti ke praktikuar një sunet prej suneteve të pejgamberit alayhi salatu wassalam.